Drejt për sekretit, i kanë me disa kategori. Në 10 i kanë, në normalizim, në Kosova, 10 Macedoni e Veriut. Më jo është e drejta o pjesë që ti në 2019, ti nxorre nga sistemi fare i bëret zero. Me thënë kanë qënë profesionet të lira të mirë filta, me thënë pa futur këto konsulencat e me dhe mjek e këshu, kanë qënë nga 9700 në momenti që u bët zero, kaluan 16400 brënda një viti e paktu. Në praktikisht, ti u dhe një mundësi, sistemi u dhe një mundësi që mos taksoheshin, mjeku thoshte që pse do punoj u mësi punësuar të spitali, jo më jep, mi paguaj mua komplet pagën brutë, ose përfitoj vetë, pse t'jap taksa shtetit. Do me thënë ishte një skem si të, do me thënë si të kryoni, le të themi, eluzion fiskal në këtë rast, se nuk ishte evazion. Po ajo që të rejnë vëmendin, është fakti që, sa paguan sot një që shfrit zonën tokën shqiptare, a i që nëzirë naftë në zonën e Balçit, a i që nëzirë minerale në zonën e Buqizës, paguajnë më pak se sa një mjek. Do me thënë, a i mjeku që ka bërë, le të themi, ka bërë 10 vjetë shkollë, plus disa vite specializim, le të themi, për të bërë mjek i zoti, apo le të themi mjek me autoritet në treg, paguan shumë të epër se sa i që shfrytëzonë në tokën shqiptare, që nuk është e ti personale, është e të gjithve. Dhe kjo kryon, do me thënë, kaluam nga një pabarazi që taksoheshim zero, kaluam në një pabarazi ekstreme tjetër. Do me thënë, praktikisht, në qofë se në 2018, një profesionist i lirë paguan të rreth 3% të gjiros, sot, do me thënë, minimalisht do paguaj 9% të gjiros, do me thënë, 3 herë më tepër. Sigurisht që do ndodhi fenomeni që do fillojnë për sërin formaliteti, është ajo që ka përmendur Reagan i erdi në pushtet në vitet e 10, duke përmendur kurbën e laferi, që thanë qofë se rritë presionin fiskal, njerëzit do bëjnë evazion ose nuk do punojnë, kështu që të ardhurat do të bjetë, kështu që ullë taksat të rritën të ardhurat, dhe një vend si Shqipria, le të themi me evazion fiskal të larë, që mund të meremi sot gjithë ditën të gjimë sa është evazionin fiskal me shifrave për logaritje nga më të ndryshme, po fakt të gjithë do bijem dhe akord që evazionin fiskal në Shqipëri është më i larti në rajon. Kështu në i moment të tilë, do me thë kur ke një evazion të lartë, mos e rrit presioni fiskal. Futi në skem, do me thë një jam shumë dhe akord, atë që përmendi Fatosi që paguanin zero, futin në skem, duhet paguajnë diçka dhe këta, po mos kalon e ekstrem ti taksosh 15 dhe ditetin juridik, pasit paguash 15% të atimit të ardhë, dhe paguash 18% dividendi. Do me dhe, praktikisht 23% i merë ati të punësuarit në administratën publika, apo të punësuarit në një kompani private, 23% po i merë ati të vetë punësuarit. Dhe të pabarazia është problem në këtë rast. Nuk është problem pse do paguajnë diçka. Me thënë, asë njëri nuk do ishte kundër, ti thosë e mjekut që ti duhet paguash diçka. Por ama mos i merë mjekut më shumë se sa ati oligarkut që, do me thënë, të kontrolon sektor të caktuar të ekonomisë.